Gjinë është braziliane, Diona na thot detajet. Hajde me neve edhe këqyrni shka ndodhë në klubin ma të qartë në Kosovë. Jiu-jitsu brazilian është një sport relativisht i ri në Kosovë, por ka filluar të marrë jetë dhe të fitojë një numër të madh ndjekësish. Fal njerëzve të pasionuar si Lirim Bloca, trajneri i këtij sporti dhe një figurë e njohur në komunitetin e jiu-jitsus, Lirimi ka një histori të veçantë që lidhet ngushtë me fillimet e tij dhe zhvillimin e këtij sporti në Kosovë. Para se me u bo trajneri jiu-jitsus, kam shërby në Forcën e Sigurisë Kosovës për dikon afër 13 vite. Edhe atë për herë parë jam prezentu me jiu-jitsun prej një profesorit që kemi pas prej Shtetet Bashkuara. Po gjithashtu jiu-jitsu ka qenë pjesë edhe programeve ushtarake për vetëmbrojtje. Pasi që metodat e jiu-jitsus janë shumë efektive për me mësu dikën që nuk den shumë, mrena i kohë shumë shkurtë me mësu me bo ma të rrezikshëm. Që ato jam njoftu për herë parë me metodat jiu-jitsus, edhe pse ma herët ku më shtru kickbox. Unë kam fillu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kam stërvit në Gjermani, pa kam stërvit edhe këto, po mbranda kazermave, ku kemi pas të trajnime ushtarake, të mbyllura që kanë qenë për të. Si pjesë e forcës së sigurisë së Kosovës, ai ka pasur mundësinë të mësojë dhe të zhvillojë aftësitë e tij. Kena fillu me një kolegë tani, Artin, e cili vazhdon me shërbim FSK, edhe kena fillu klasët e jiu-jitsu këto, edhe vazhdojshëm me ushtru edhe mrenda në FSK, kemi pas një klasë aty, ka mjaft ushtarak të FSK-s që janë shumë fortë në arte marciale, aty kemi marrë hapat e parë. Ky komunitet i jiu-jitsus ka pasur mundësi të zhvillohet dhe të bashkojë shumë pasionant të sportit. Edhe pse shumë njerëz në Kosovë ende nuk janë të vetëdieshëm për përfitimet e këtij sporti, jiu-jitsu është një sport që të forcon trupin dhe mendjen. Besoj që më në përkthy se është fjallë japonesh, nëse nuk gaboj, jiu-jitsu i vjen luftim me duar, paka shumë i vjen, nga qenë samurajt e vjetër, kam pas disa kategori të stërvitjeve që i kam bo. Njona për ty nuk ka qenë jiu-jitsu, dhe më ushtrime me duar, tja kanë qenë ushtrime me shpata, me shegjeta, me kategorit ndryshme. Njona për ty nuk ka qenë kja. Na të bëhet edhe tash, jiu-jitsu përfshin edhe hedhje, dhe më si judo, përfshin mundje, përfshin edhe qëllimin jiu-jitsu është me detyru mu dërzu kundërshtarin. Me kap dorën, kamën, nëse në fit, edhe me shti mu dërzu kundërshtarin. Menoj që si çdo sen tjetër nëse të prohet, nuk me koni keq. Jiu-jitsu është sport i kontaktit, është art marcial, ka lëndime. Njëna për lëndime ma thjeshta është se na dëmtohen vesht, kapak na fryhen, na çrregullohen, po pastaj ka lëndime ma trona, gjojve, probleme. Një avantajë i jiu-jitsus është që nuk ka lëndime në kokë zakonisht shumë, pasi nuk ka goditje në kokë edhe për këtë arsye preferohet shumë a shumë edhe për mosha të reja, po edhe për njerëzit që dëshirojnë me qenë aktiv në arte marciale, po nuk dojnë me vujt pasojat, e që shpesh pasojat janë dëmtimet në tru, cilat janë pasoja të rjetën, të pa përmirësueshme, që për dikën që nuk e ka qëllim u bu kampion bote, nuk besoj se ja vlen shumë ato pasoja më marë. Një nga sfidat që Lirimi dhe komuniteti i jiu-jitsus po përballen është përpjekja për të popularizuar këtë sport. Ai shprehet se një nga grupet të cilat ende nuk janë shumë të interesuara janë vajzat dhe është i bindur se ky sport ofron mundësi të mëdha për secilin individ, pavarësisht gjinisë. Ka, vajza, janë disa për vajzave që i kemi në komunitet. Për fatin tonë, nështë të mirë, këtë ras, 2 prej vajzave që kanë servit ma rregullisht, kanë qenë, nuk kanë qenë shqiptare, kanë qenë të huaja që jetojnë në Kosovë, punojnë këto, edhe ato kanë servit, edhe kanë fillu, kanë bo më dok ma normale për vajza me fillu, edhe kemi pas taj disa të interesuara. Jiu-jitsu brazilian nuk është vetëm një sport, por një mjet për të ndihmuar të rinjët të zhvillohen si individ dhe të krijojnë një karakter të fortë dhe të disiplinuar.
Është koha të përshëndetemi, do të takohemi nesër, ndërsa Arpri